Sheshi Skënderbej, Arena e Muzikës Shqipe, Shkëlzen Doli me 70 instrumentist janë gati. 23 shtatori do të jetë data e cila mbledh një numër të madh artistësh për të performuar para një publiku të gjerë tek Sheshi Skënderbej në Tiranë. Në këtë gala, mbrëmje e cila i dedikohet muzikës së mirëfill shqiptare, do të performojnë plot 70 instrumentist të shkëlqyer, nën udhëheqjen e Shkëlzen Dolit. Burime brenda tyre thonë se tashmë gjithçka është gati, ka përfunduar realizimi i skenografisë dhe pritet vetëm të montohet në ditët në vijim.